Shaka apo e vërtetë, Arbana Osmani zbulon fituesin e Big Brother VIP. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Big Brother VIP Albania është një reality show i kthyer në emisionin më të shikuar në të gjitha trevat shqiptare. Risia e këtij viti ka qenë futje banorëve VIP brenda shtëpisë, gjë që i ka bërë akoma më kurioz të shikuesit të shohin përditshmërinë e personave që i ka njohur prej kohësh nëpërmjet punës së tyre. Madje për këtë reality show si asnjëherë më parë kanë qarkulluar edhe teori konspirative të shumta. Moderatorja Big Brother Arbana Osmani, e cila edhe këtë vit është në drejtimin e këtij programi, i është përgjigjur pyetjeve të ndjekësve në Instagram. Arbana Osmani ka zhvilluar një bisedë interesante me ndjekësit e saj, ku i ka kërkuar atyre t'i tregojnë teoritë konspirative që kanë dëgjuar rreth Big Brother VIP, që fituesin e ke zgjedhur pa e ditur ende kush do të ishin konkurrent, shkruan dikush nga ndjekësit. Po, madje fituesi as nuk konkuron këtë vit, thjesht do të fitoj direkt, përgjigjet moderatorja e këtij reality show, që dikush nga pjesëmarrësit ka marrë 30.000 euro për të bërë çift fallcon me një tjetër pjesëmarrës, shkruan dikush. Po ashtu është, i është përgjigjur Arbana me humor, me në sfond Sara Hoxhën duke qeshur me të madhe, që lekët në fund i merr ti dhe fituesi si jep në asgjë. Është një tjetër përgjigje, unë i ka marrë për para, ja kthen Arbana, që i jep një instruksione disa banorve në dhomën e rrëfimit, është një supozim tjetër, dhe ata binden, dhe gjithë Shqipëria shenjë një program jo të vërtet, dhe e ndjek, e komenton, e pëlqen, a pasionohet pikërisht se nuk është i vërtet, se po të ishte i vërtet nuk do e ndiqte, por pikërisht se shfaqet e ndjek i madh dhe i vogël, ja kthen Arbana me ironi, që Donaldit ai shumë i keni bërë presion sa keni humbur 15 kg e sigurt, aman ma gjeni atë që i ka bërë presion të vitë më bëj edhe mua, të humbas edhe unë ca kile, ja ka kthyer moderatorja, po ashtu gjatë këtyre ditëve qarkulloi lajmi se banorët e Big Brother VIP paguhen 1500 euro në javë për qëndrimin e tyre në shtëpi.